pikërisht po. Inshallah sa ti laçe nuk po na del pensioni me marr. I 1500 lekë kile po rre. Ça me blej më parë. Frutat si shohim me sy. Me pension, ça me hangër, ça me pi. Prindi keqë shkatron shpinë, qeveria keqë shkatron vendin. E shkatron, po çka kena ndonë? Muçutet tonë me ahekat farë. Gjithë bashk, me datë 16. Me rre, ishtu jam atje kisha ardhë. Atje kisha ardhë. Me fmi e me komshi e me gjithë atje. Falemers, falemers. E do të ndryshojmë. Jetoj, jetaj i të vetëm. Ti eshe bindur që do të ndryshojmë. Më ka marrë djali rrugat e jetaj vetëm. Tanë shmit të ka një. Në ka një shmit. Rrimi të vetëm. Invalidët kur të vindi kush me... Kur të dalin era. Ta largojmë të qeverit keqe. Parat që ju ka vjetë qytetarve, t'ju a kthejmë ju. Tja eqim Shkodrën e Shqiprinë oligarve nga thetrat dhe parat të tyre të jakthejmë ju. A i thu i shala po bahet jakthejmë. Gjitha mundësit i ka vendi. I shala ndarë zote. Gjitha mundësit i ka vendi. Ndarë zote. Nuk përmëtoj mrekulli, po normalitet po. Po këtën sa me angër po. Normalitet dhe dignitet. Sa me marri laqet tona. Absolutisht. Shnetet mija ta prim të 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 të